për shkak të luftës në Ukrainë, është hedhur propozimi për shërbimin ushtarak të detyrueshëm. Ju si mendoni, na duhet apo ç'na duhet? Unë kam punu në prokurinë ushtarake, nuk ka pse kthehemi më. Nuk ka pse kthehemi, rregull. Ku ta morim rininë, ta kthejmë ç'ket bëj detyrimin në ushtarak? S'ka rini, ka i këtë në mëgrim. Ka mërdhif, Shqipëria, mosha ima është, to s'ka ma... Ka ngell brezit të retë. Brezit të retë, bravo. Na duhet apo që na duhet? Po gjithësysh. Për shkak të luftës në Ukrainë? Po si ja, gjithësysh. Ashtu, ha? Do të fartu është rinë, ca ma shumë. Që ku i kemë kofesi, i kemë shkit. Do t'jem përgatitën për çdo papritën, për çdo eventualitet. Shkitjen shumë pa besë. Po duhet jetë me detyrim apo duhet jetë me vullnet? Edhe me detyrim edhe me vullnet, me mbrojtje të vend. Me çdo forcë. Ne kemi ushtri efektive të shtetit çfarë themi. Ne kemi rënë komplet të shtetit. Edhe ai ushtari që do marrë. Po ngrihemi. Po inshallah ngrihemi. Kjo punë i ka ardhur. Ja dorzuam tjerëve të natës çdo gjë. Na mbrojnë ato themi ne. Kështu tha ministria për 6 minuta nga Vjana Italista vjen avioni këtu tha. Po ti se rrezikomi ne. Po rrezikomi gjithë ne. Sa ai avioni që vjen për 6 minuta këtu ka punë atje një herë. Tu marrun punë tjetër me ne.